Ana! Në buma, ku të vinë? Ku të vinë tjetër? Ne jemi këtu sonte për të folur për... Për qefin tonë. Për qefin tonë? Ne flasim për qefin tonë. Po qefin ti mund t'i bësh gjithë kë, nuk vjen emisioni për të bërë qef tani. Jo, ne flasim për emisionin, po flasim për qefin tonë. Nuk na ngushton njeri të themi çfarë duan të tjerët. Ne themi atë që kemi qef. Ka disa rregulla edhe emisioni, Rozi. Faleminderit që na erdhët zoti kryeministër. Mirë se erdhët. Në fakt ne do ju ftonim sepse pikërisht për ju do flisnim, por Rozi nuk më narrat. Rozi thot kemi ardhur për qefin ton, harron që edhe një emision televiziv ka rregullat e tij. Në rregull, s'të zgjo me skenarin. Ne do flasim pikërisht e dim që jemi skenar se vanzive jeta. Ja, i kam të shkruar ato gjitha. Po zot, do të flasim pikërisht për punën e kësaj të kujt? Qeverie, moj. A, ne do flasim për gropat e kësaj qeverie. Nuk kam të nasi njerë grop, Rozi. Ju keni thënë shokofjori që... Qeveri ka hapur kantiere pa fund, sepse ky është një vënd në ndërtim, sepse ky është një vënd në zhvillim, dhe aty ku ndërtohet, aty edhe... Edhe vidhet. Budallajt, api rrugë. Qa budallajt? Se budallajt? Ta shi që të vërtetun. Këto të vërtetat, nuk është të mëja ti plasësh këshu. Po si ti themë shokofjori, jam njerisi në qërë. Po ja të shosh, për shumë vullë, qëfar kanë thënë. Kush? Qëfar kanë bërë. Kush? Kur kanë qënë. Së mi të reson fare me shokofjori. Ku kanë qënë. Unë fusë në i lekë në gjep nga këto. Ti... Për lekë ndoshta jo, por mund të kesh përfitime të tjera, Rozi. Shokofjori, mua vetëm më kanë hapur gropa shokofjori. Unë nuk kam hapur kur gropa, nuk kam marrë. Ne kur ndan, në këto në ran, gjithsesi e rëndësishme është që ti nuk e rën në Sa kam rën gropën shokofjori. Në për Tiranë apo? Kjo vesh te këto gropat që ka hapur qeveria, se i ka hapur për mirë, Rozi. Ja ti thua grop se unë i them kantiere dhe bravo ju qof sepse po nuk punua tani në kohë fushate, kur do punoni zoti kryeministri? Ne jemi qeveria e ndërtimit. Po jeni të jashtëzakonshëm. Nuk di, jam pa fjalë për ju. E nderuar ministre, e dashur Olta. E tërci e vërtë. I nderuar shefi shtabit përgjithshëm të forcave të armatosura. E tërci e vërtë. Detyra e ministrit të mbrojtjes është një përgjegjësi e veçantë. Nuk di unë tërci e vërtë. Ndaj atë dheu ton të dashur dhe popullit ton. Atë dheu ju ka besuar kështjellën e tij kryesore. Ndihemi obliguar të justifikoj besimin që më dha kryeministri. Partia dhe shokët në vend na e besuan ne detyrën e madhe të mbrojtjes së bazës. Angazhohem të jap gjithë mbështetjen time. Natyrisht. Po me qira fjalë. Jam gjithashtu në djeni se ka filluar dialogu me NATO-n për bazën e Pasha Limanit. Urdroj largimin e menjershëm të arkeologëve nga baza ushtarako-detare e Pasha Limanit. Baza shpallet e mbyllur. Ky projekt duhet ndjekur me këmbgulje për ta kthyer në realitet. Jam përpjekur ta kthejmë Pasha Limanin në një bazë të përbashkët. Për të çuar përpara misionin ton për një Shqipëri të sigurt, demokratike dhe antare të denjë të Bashkimit Evropian. Është sot pika më delikate e të gjithë kampit socialist. Kjo detyrë që më është besuar këtë fillim viti është pa diskutim një sfidë e jashtëzakonshme për mua. Kur më komunikuan, ngriva kret. Jam shumë e privilegjuar që do të kem këshilltar një dyshe si ju. Desha t'u thosh atyre shokëve, u bllokova fare. E megjithatë një gjë dua ta bëj shumë të qartë. Puna nuk është asnjëherë mjaft. A do të justifikoj këtë besim, shoqëndrita? Sigurisht që duam shumë nga gjithë pikë spari nga vetja ime. Për mua është një nder i jashtëzakonshëm që jam besuar në këtë detyrë dhe është po ashtu një borxh shumë i madh që kam ndaj kryeministrit që më propozoi. Po çketi ta kam borxhun? Po ç'më vdiq me këto borxhet. Nëse un jam korrekt dhe s'dua të mbetem borxh. Këtë borxh do të përpiqem me të gjitha fuqitë e mia që ta shlyej me punën dhe me rezultatet e punës në këtë institucion. Që të them që ti do ta bësh të punën me përgjegjësi, edhe do ta bësh shumë mirë, kjo nuk ka diskutim. Ti ke dhënë prova. Edhe një herë kryeministër, shumë faleminderit për besimin. Genti, shumë faleminderit për punën tuaj. Sado që të flas unë, ti hallën e përgjegjësisë një lloj do ta ndjesh, sidomos ditët e para. Ja pra. Atë thash që punohet, atë thash, megjithëse ç'të do them unë ty. Më thuaj, më thuaj. Ti je ziliqare. Një grop e një topi thonë. Nuk të vjen mirë fare kur të tjerët punojnë, ty nuk të vjen mirë fare kur të tjerët. S'është e vërtetë, s'është e vërtetë të tjerët. Sepse po ti ma morë fjalën nga goja, ti nuk më le asë. Atëherë, ju sa çokofjori nuk të vjen fare mirë kur punojnë, suksese të jashtëzakonshme, Rozi. Po do të thoja kur të tjerët shënojnë gola, kur të tjerët të bëjnë goli çokofjori. Po tani, kujdes rrjetën, Rozi. Po çfarë rrjetë? Ne skapo mbas një peshë të mbajmë topin. Ne kemi marrë një shpirti.
Do të çojmë në hotel. Shumë fjore, këtu që ndro. Na plasi buzën. Na plasi buzën. Më thashtë të thenë, na plasi... Shpirti. Jo, bosh, ta me bosh shumë fjore. Na plasi buzën, thashtë, u që mëndë shumë fjore. Po që ke këto, më që ke këto? Po 700 herë ta ka premtuar dhe asë një herë nuk e ka mbajtë. Jo, po në donë të ta mbante, po pa dashje prishi dhe hotelin e beqarë me shumë fjore. Aty ku? Se aty do bënim kërdinë. Aty hotelin në kombinatë. Aty e për më mirë, për më mirë. E prishi, e prishi. Moj, se kam arruar të të pyet, se që jemi sërish të kryeministri. Më pyet, më pyet. Cili është tipari që të pëlqen më shumë ty tek kryeministri? Çfarë të bën për shtypje? Çfarë të tërheq tek ai? Ma ke thënë shpesh që është shumë karizmatik. Okej, është dhe seksi? Po, ka qenë gjithmonë. Për sytë tu, po. Se nuk është seksi. Po edhe mund të jetë, moj, edhe mund të jetë. Ashtu, por unë po të pyesi aty, Rozi, se ti edhe më interesuar. Po, po, më pyet mua. Më thua njëherë, çfarë të bën për shtypje? E më bën për shtypje, më bën për shtypje, është kështu shoku Fiorin, sikur nuk ta varë, sikur s'do, sikur s'do. Po do shande nuk do. Jo me us dashka, pa i bën mua që do. Po nga e di ti që sikur s'do. Çfarë thua? Ja ta dhe mu! Rozi, për para se ta sjarosh këtë biset, dua të kujtoj që kryeministrin e kemi pak të martuar. Problemi madhe, problemi madhe. Edhe unë, edhe unë. Po të dua jam pak dhe shumë e martuar, po se thehen. Po se thehen. Se dinami, shoku Fiori. Sa varë më njëri, dua të kështë një usë dromë sa këtë ishë. Po ne nuk kemi këto komplekse shoku Fiori se ne jemi gra moderne. Je, zonjë, zonjë. Zonjë grua, zonjë burë, zonjë burë shoku Fiori. Ju nuk e keni problem se ju i rini gjithmonë kështu e ignoroni, apo nuk thuhet kështu. Mun, me mos përfilja. Mua e kështu të lutem. Se si ta them. Ignoroj kryeministrin, një në të rezimë. Po si ja bën, po si mund t'ja bëj këtë kryeministrin të vëndit tim. A i vdes për ty shoku Fiori, unë e kam kuptuar, po nuk e shpreh shoku Fiori, nuk e shpreh. Ti mund zire jetëm. Ta nxiva jetën, ja ke nxirë jetën, thaj, shoku Fiori. Nuk po të kuptoj fare. Si e bën, si e nxin jetën, ma mëso dhe mua. Moj, të pyesim njerë qytetarët, çfarë u bën për shtypje të kryeministri? Çfarë ka karakteristike zoti Rama që i bën për vetë të tjerë? Cili ka shoku? Ti mndon në fen. U vet. Ti mndon. Po, nuk e thon shoku Fiori se. Jo, nuk do shumë mend zoti kryeministër, po doja të bëja edhe një pyetje tjetër. Ma bë. Në thelb, Rozi, në thelb. Çfarë të bezdis ty te kryeministri? Era e udhrës, era thelbi. Po flet seriozisht apo? Seriozisht. Nuk e dëgjoj. Do të pyesim qytetarët më mirë, qytetarët. Do të pyesim qytetarët se cili është i pari që bezdis më shumë te kryeminist Rama. Shkojmë. Në komunikimin me njerëzit duhet të jetë më i ëmbël, më i butë, më i qetë. Se pushteti e kërkon njeriu në fortë të kërkoj, po një qikë një butë. Shumë okej. Nuk ka asë një t'i parë. Mënyra si fletë. Vedem në gnasë nuk në biznis. E konsideroj si një punëtor më i mirë i Shqipërisë. Pa i ka programin e vetë, unë mjaftat jam regullur vetë teme. Nga asë një gjë, është një shkëllqyri. Ne kemi 50 vjetë që jetëm në përështetet e botës, që jetëm si njerës, knashmi ku imi edhje. Kur vim tu, vim në duke shkaterë, shdo gjë. Vetë më reklamat që bënë edhe ju gazetarë që i shkoni më rrata. E, nuk du reklamat, du mirë qani, shikoj frigoriferin ke shpia. Ta shqit jemi realist, ne shikojnë ndryshimet, një vëndi ka lullëzuar, zdo gjësh bërë bukur. E folmja? Së më vëzdis fare. Në kërminis i Rama, lafologi e tepërt. Po, bezdis, nuk është puna se bezdis, po gjithë një sojan, si Rama, si... O, e kotë. Si këmë ministrë e këtë? Mas, gamarë, puro, pa kulturë, popli pa bukë. Ka iku nga mentorja, ka iku, si po, qa t'i bëjmë. Sovrani mbetet shoku Fiori. Qytetarët kanë për herë të drejtë, Rozi, dhe qytetarët rrëzojnë gjithmonë çdo pretendim tëndin, çdo opinion tëndin, dhe nuk e di sikur ta bëj për inat, moj motor. Jam qytetare. Po çfarë je ti? Jam, domethënë, prodhim jashtë serie, shoku Fiori mund të më thuash ç'të duash. Ti je qytetare. Po vjen emër sendi. Vendi, moj send, ti je zonjë dhe zonjë nga ato të rrallat. Ja, po e ndjeja zonjë veti se un jam vajz, po. Çfarë do të thësh? Jam zonjë, ha, që kam zonjë. Je fiks në moshën e vajzërisë. Bravo, shoku Fiori. Nga kryeministri tani do të kalojmë tek kush? Kush vjen pas kryeministrit? Për kë flasim ne për herë? Shoku Fiori, lëre mos fol më. Pse? Lëre, mos fol më fare. Po si të mbyllim emisionin në shkollën atende? Po ta mbyllim ta në gjë se vetëm na sharroi. Mo e kemo vetëm tek ngjona. Shoku Fiori, mos fol më, tash do na dëgjojnë se unë dëgjoj poshtë lart për kafene. Fjalë kam. Mo mbas kryeministrit. Kush do ja zëvendin? Zoti Velia do ja zëvendin? Jo, nuk po s'është për këtë punë. Lësho zërozi se nuk po të kuptoj.
Sonda, e para mos precipito dhe e dyta hidhe zërin ta dëgjojnë të gjithë. Okay. Ti më pyete dy pika. Mbas kryeministrit. Nëse fish mos doja zër vendin këy pemës? Kush më? Kishin mbjell pemë. Ai lodha, ai mërzit. Gëzon shumë që të shoh. Po kjo pikë e zez kështu. E di që ka qenë vit i vështirë, po nga era fundit kur ishte e gjitha kanë tjerë, tashi është dritë me lule. Drit me lule. Po të bëllë atë kojë se s'ka më leset. Ecën goxha mirë, ecën goxha shpejt. Pas i ke heqë hallin e shtëpisë, pastaj tjerët janë çik më kollaj. Te i zotrate? Ata e kanë Terezia. U lodhën 30 vjet u pa kraun, tash i shohim vetëm i kraun e punës edhe ecën përpara. Pa i ku e ka mendjen? Apo të pi 10 kafe në ditë? Fredi ta gëzosh vllajin. Të dhën Zoti jetë dhe shëndet i paç fëmit si drita. Do ta pish me fund. Nuk mundem më. Gëzuar. Hajde gëzuar. Nuk mba do të më. Gëzuar. E kurën të pachën vla. Gëzuar qazin. Pachë shëndet edhe jetë lutëm. E po pia të re mos qaj kokë. Dija gëzuar. Êshtë gjithmonë kënaj siri këthimi në Baldushk. Ndërko që lajmi shumë i mirë këtu në Baldushk, është që po bëm një lagje të qëndërzuar. Ishte pregatitur mirë. Ashtu. Gjilat e Baldushkut janë shumë të rëndësishëm, po nuk janë më të rëndësishëm se fëmijë. Dhe fëmija nuk mund të rinë në majt një mali me 10 gjela. E po, pun për ta. Ja pra, do atropit për Zotin Belia, sepse tek e fundit të Rozi, ndryshe nga ty që zgjohesh në orën 1 të drekës, kafen e mëngjesit e pi në orën 3 dhe mëngjesin e konsumon në orën 5 pas dite, ashtu dhe Zoti Belia e del që pak dirë, takon qytetarët, dëgjon shqetësimet e tyre, po edhe kronika televizive i bën. Kjo është puna e qenit kryetar në Tiranë. Patjetër, patjetër. Bravo, Rozi është mësuar ti ketë gjërat kështu, qyll Zoti Beliaj, pa u lodhur fare. Dhe thot, pse Zoti Beliaj dhe jo unë? Po sigurisht Zoti Beliaj punon, jo ti, çdo ti, ku ti. Shoku Fiori, si ta bëj shokun Zotin Beliaj? Si ta bësh shokun? Nuk kam asë shokun. Ja bëj një kërkesë kështu të drejtë për drejtë. Zoti Beliaj. Rozana Radi ka nevojë për misim për shoqërinë tuaj. Ja, ja, edhe mund ta përforcoj unë Zoti Velia, bëhemi shok se nuk kam asnjë nga rilindja, një çipata e kisha ministër të brendshëm, nuk është më as i brendshëm as i jashtëm. E kuptova pse dëm shpirtin. Do dëm shpirtin, di sa dhe se kishin nga. A ke patur shok Zoti Sandor Lisha? Lera, mirësh më bëri. Më bëri ata në obir, më bëra ata. Nga ministra të brendshëm vetëm Zoti Sandor Lisha e ke patur mjek ti? Sa çu duhet ti? Po të tjerë të kenë më përpara. Unë flas, ne të dyja kemi 4 vjet që jemi lidhur Shoku Fiori. Dhe ne na intereson vetëm njëra tjetra. Ne nuk flasim për jetën tonë para nesh. Sa ministra të brendshëm mban mend ti nga qeveria Rama? Për shembull, hajde numërojmë një herë. I pari, Zoti Sandor Leshaj, po. Ai Zoti Sandor Leshaj pra se më çmende. I pari. Tani momentalisht kemi Zotin që i ngjan Richard Girit, Zoti Richard Gir. Leti Çuçi, Leti Çuçi. Bravo, Leti Çuçi që ante dikur domate dhe jep në vlerësimin e tij për domaten, po. Pikërisht, sepse ka qenë ministër bujqësie. Po. Zoti, thuaj ti tani se ti mbaj mirë. Sa i mirë brao. Sa i mirë kumbaro. Pse? Pse? Sa mirë Tahiri. Oho, brao. Sa mirë Tahiri. Sa mirë. Bravo. Ndonjë tjetër mban mend? Po, sa i mirë prap dhe ky emrin jo. Nëse nuk e mban mend ti, me siguri qytetarët i kujtojnë. I mbajnë mend shqiptarët ministrat e brendshëm të qeverisë Rama në vite? Ti pyesi një herë. Cilët kanë qenë ndër vite ministrat e brendshëm të qeverisë Rama, nëse i mbani mend? Po i një katër. Ka qenë Tahiri, ka qenë ai Xhapa, edhe ai tjetri që hoqi tash i dorë. Leshi edhe ky që tash që ka qenë ministri pushtetit lokal i bujqësisë. Po nëse do ta kishte ti dorë, kë do të rizite si ministër të brendshëm? Po deri Majko. Cilët kanë qenë ndër vite ministrat e brendshëm të qeverisë Rama? Më dolën tempu këtë. Si në vlora që jam. Tahiri dhe Xhafa. Ju nëse do ta kishte në dorë, kë do të rizitni si ministër të brendshëm? Majko, normale. I pari ka qenë Tahiri. Pas ti Xhafa. Pas Xhafa i Leshi. Po pas Leshi? Kë i nderuar i fundit Çuçi. Nëse ju do ta kishit në dorë, kë do të zgjidhni si ministër të brendshëm? Un Xhafën do vija. Me Tahirën, me Lesh pa presha, si janë me qepa, pa qep, diçka e tillë. Me vjal ato po mënoja gjatë rrugës, ambulancat aty se për çfarë reklamohen, Zoti e bën marr. Vëllë, s'kemi qenë tu, dhe a thosha, po s'kemi jetu këtu. Po sa i mirë Tahirin, a i njini? Si se njëf, a i ka qenë më i miri. Nëse ju do të kishtë në dorë, këtë do të rizitin si minister të brëndshëm? Po këtë, sa i mirë Tahirin. Cili ka qenë më i sukseshëm, si pas jush? Të gjithë sukseshëm, që. Ka të rezë bi, u, ta, gjosha, ta maj menu, unë jam 80 vjetë. Kanë qenë një katër. Cilët?
Po Samir Tahiri, ka qen Fatmir Gjapa, Leshaj, po tani është bërë këj Rio tani që është bërë Bledi Qoqi. Samir ka qen i mirë, edhe Gjapa, po Samir ka qen më i mirë, pa varësisht se... Lerë për Samirin, të përnë se lerë e letë veçantë. Po Leshaj? E Leshaj po, po mbi të gjithë ta bëj Samir Tahirin. I përsosur për kryer, djallët nuk e bënë në me. Të lutem, për Samir Tahirin bëj kryqin. Kë do të rizitit ju si ministrë të brëndshëm? Për moti bira ma tëra. Me të këtëm të ega që në shashin droga, dhe haj popli. Po më karizmatiku, më karizmatiku. Qurqi, qurqi, me mjekër, shoku e Tiranës. Cili ka qenë më suksesshëm? Mendoj që Tahiri. Dhe nuk e di pse, sa vjen edhe më shumë, e ndjen veten akoma më të pasigurt. Tahiri, një. Leshi, dy. Që ishe ministrë bujqësisë? Tre. Edhe Gjafa, po. Edhe Gjaferi. Në foto 4, cili ka qenë më suksesshëm? Mam, duke se Gjafa i qenë qikë më mi shtruare, mi mirë, them unë. Samir Tahiri. E ma i, thoja më rajti teatrit, ka qenë me në mirogjën për kra për kra. Gjafa, sa do dheshi, Bledi Qoqi. Por e me suksesi ka qenë Samir Tahiri, po e prishim e drogën a i ba. A i formoj policinë, 50% i vuri grade, që Samir është policia tani. Më mirë i ka qenë a i pari. Tahiri. Më mirë nga gjithë ka qenë Leshe. Më i kulturori, më i ekulibruri, më i pa politikë që nuk me në politikë. Ja pra, pilotarët ju të gjithë mbajnë mund, ti vetëm disa prej tyre mbajnë mund. Disa nuk i them. Dhe tani ma thuaj mui që ka këtu për të mbajtur sekretë. Po sepse nuk i tregoj me e kaluar, a mbetet e kaluar shumë fjore. Tani edhe njerë. Si pas teje, kush ka qenë më karizmatiku? Tani, karizmatik jo, por? Po më i miri, më i mirë se karizmatiku. Shoku Fiori, të flasim pa doreza, ka qenë Zoti Tahiri. Do të duar trokistja apo jo? Jo, jo, duar trokasim pa tjetër, pa tjetër. Një flasim për partin. Po, po, simpatik, shumë simpatik. Po, jo për partin. Po, më duket në televizor, Shoku Fiori, më duket pak i shkurtër. E ke parë në një afër ti? Sigurisht që e kam parë, moj. Shi, shi. Po. Po ku e peti gafër? Moj, si nuk e kam parë, s'pas kam parë ish ministrin e brëndshëm. Shi, shi. E sa afër e pas ke patur? Por tani nuk e mbaj mend, po kemi qenë kështu në ambiente të përbashkët. Jo, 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 sa metra, jo sa ambiente të përbashkët, sa metra. Atko, nuk ishte e nevojshme të ruaj distancën. Jo, më u thash sa metra e kisha afër. Lëre distancën tani. Sot kalojmë publicitet më mirë, por përpara se të kalojmë në publicitet se ti më lodh. Vërtet, jo, po këto lloj ngacmime shumë nuk ti kuptoj fare ty, Rozi, nuk di fare se ku do të dalësh, por të them që përpara se të kalojmë në publicitet, ne duhet të falenderojmë sponsorat tanë, ata që mbështesin çdo mbrëmje emisionin BOOM. Faleminderit që jeni me ne. Faleminderit dhe ne që jemi me ju. Publicitet. Bravo, bravo. Për Gauni Shpeti, që do kalojmë me njerë të këpërëntimet e pa mbajtur atë... Të Zotit Velia! Dhe Duart Rokitja vjen nga Stomsa! Do të flasim për depozitat, Rozi. Për ato depozita që nuk u hoqën kur, që thamë do ja u vëmë, do ju sjellë muin në përtuba. E ka thënë, do t'i jesh. Jo, tani që e tha. Do bjeri shpejt se ka premtu gjona që zbohen. Jo, jo, gjëra që bëhen nga premtuar, problemi është që mbutet pak kur i bën premtimet, zoti kryeministër. Por të ndjekim pak çka premtuar pikërisht në lidhje me depozitat. Vetëm pak ditë pas tërmetit të 26 nëntorit, Këshilli Bashkisë Tiranë më datën 16 dhjetor të vitit të kaluar, nxori vendimin, atë numër 150, i cili vendoste të largonte depozitat e ujit nga tarracat e pallateve. Një peshë e jashtëzakonshme mbi tarraca, që është në mënyrë konstante një rrezik për jetën, ka vazhduar për shumë gjatë qytetin tonë. Edhe ne nuk duhet të jemi ata që nuk mësojnë nga historia, ne duhet të jemi ata që mësojnë nga historia. Ani lipsen bëjmë disa gjëra me këtë vendim të këshillit bashkiak. Së pari, ne do të marim këtë vendim për të hequr gjithë depozitat e ujit nga tarracat, jo për t'i lënë pa alternativ, po që në bashkëpunim me administratorët e pallateve të kenë mundësi si pallatet e reja në hapësirën e përbashkët në katin e parë ose në një nga vendet e parkingut të kenë mundësi të instalojnë një depozit të përbashkët të gjithë banorëve dhe jo secilit vetëm. Kjo është dhe arsyeja pse do t'i kërkojmë çdo asambleje të pallatit që me administratorin e tyre të bëjë këtë verifikim, do t'i japim një leje të përshpejtuar kujdo që do të bëjë depozit të përbashkët të pallatit në katin përdes ose në territorin Lulishten apo Brezin
që ka pallati rreth e qark, po kurse si nuk do vazhdojmë këto me rreziqe. Ja pra, një duar trokitje, një duar trokitje për premtimin. Me thënë të drejtën, Rozi, me shpirt, Zoti Velia do e kishte mbajtur premtimin. Por jo pandemia bëri të vetën, jo po kjo situata. Ka marrë në mbjellje, jo po ndonjëherë ka takuar edhe... Shqirje kanë pemët moj me depozita të përtaraca, moj Rozi. Shqirje kanë pemët moj me depozita të përtaraca, moj Rozi. Shqirje kanë pemët të përtaraca, te që depozita të mbjellje. Na e tregoj pak e Riola si situata në teren. Ta e tregoj me po të të vërtetën. Po Riola, si situata në teren. Ku jemi me depozitat, sa janë hequr, sa kanë mbetur akoma? Ja, erdi uj, ai, selitës, erdi uj, selitës, erdi të keqen. Depozitat e ujë do të qëndronin vetëm pasi një inxhinier i licencuar konstruktiv do të bënte një raport i cili do të vlerësonte se këto depozita nuk kishin të dëmshme nëse qëndronin në taraca. Më pas, ky raport do të vlerësoj dhe miratoj nga Asambleja e Pallatit. Emisioni Bum bëri një vëzhgim në kryeqytet për të parë nëse këto depozita janë larguar. Ajo që pamë është se depozitat jo vetëm qëndrojnë në taracat e pallateve, por banorët shprehen se nuk kanë një administrator, asnjë asamble dhe nuk janë në dijen ndonjë raporti nga një inxhinier konstruktiv i licencuar, i cili del në përfundimin se këto depozita duhet të vazhdojnë të qëndrojnë pasi nuk përbëjnë rrezik. Depozitat e ujit sipër në taracë keni hequr? Jo. Pse? Kur të ma bish ujin 24 orë, unë e heki para se me më thanti. A keni një vlerësim nga një inxhinier licencuar që nuk përbëjnë rrezik? S'na ka ardhur njëri. Unë i kam depozitëm 500 litrë që gjysëm toni. Po pas tërmetit, a nuk u friksua që ndoshta nuk duhet në banë? Nuk u friksua në fare. Ka shumë depozita lartë? Të gjithë hyrjet kanë nga një depozit. Uj ndërkoha keni? Uj, i se ka tërorë, zbët fjallë më të qapet. Depozitat e ujt i keni hequr? Jo, kemi shtuar, se s'ka asujma, mos tërmet s'ka pikujma. Po, a i ka vlerësuar një inxhinier i licencuar që nuk përbëjnë rrezik? Jo, as ka ardhë njëri, biles mas tërmetit nuk ka ardhë asnjë tjetër me i pa, edhe ne mas tërmetit kemi asuj mojo. Kjo lagje këtu që shëfti, këtu në vjen ujë 2 orë në ditë. Në qofë se nësë do kemi depozitë në do qelbimi, në do bëhemi më kese qeveria qelbur. Në palatin tuaj, a keni depozita sipër, depozita ujë? Kemi. Në palatin tuaj, keni depozita? Ka. Po pse nuk e keni hequr pas tërmetit? Po kush di heqi? A ka arë në një inxhinier licencuar për ta vlerësuar nëse janë ose jo të dëmshme depozitat? Jo. Depozitat e ujit nga pallatet e vjetra i keni hequr? Asnjë si ka hequr të keqen ana. Si kështu, pas tërmetit uji që janë çar depozitat. Edhe poshtë ik shikohet e pallati 8, uji dynjan kemi të keqen ana. Si heqit? Pas tërmetit, a i vlerësoj në një inxhinier që janë ose jo të dëmshme për t'i mbajtur në taracat e pallatit? Po ku herdi, ke pa në një inxhinier të? Sa ka harë njerë? Administrator palati, keni? Ku kemi neve, nuk kemi neve, asë i gjësë. Keni depozit? Keni, se s'kemi. Nuk e keni që? Ja. Nuk keni frikë që nëse do t'bini një tërmet lartë qofë? Ku t'i qëmë, ku kemi ujnë? A keni ujnë? Ujnë, të shikene me depozit, 3 në ditë vje. Pa depozit? Pa depozit, ja, nuk vje. Wow, që është këj pretendim? Që është këj kërkes, më sillni një ujë, të ishtë opozitën. Jo, më të sillni një birë, të ishtë opozitën. Jo, opozitën, më depozitën. Aty e ka më ndjesh. Moj, pretendimi i qytetarit është drejtë, kërkon ujë, moj, më jep ujë, edhe ishtë depozitën. Do këtheni gjithë ke 5 pika ujë prapë në rubinat. Êshtë i gjezetë që më parë. Bravo, bravo që. Do këtheni, sepse do këtë më parë, Zoti Velia i tha që 70% e Tiranës farizdohet 24 orë më ujë të pishëm. Të lutem, të lutem, të lutem. E po tani, madje dhe 30% e depozitave janë hequr deri tani. Në zonën e kombinatit, Rozi, më duket se aty... Aty karaki në Portuba. Ja të shojë një. Banorët shprehen se nuk kanë se si të largojnë depozitat, por aq kohë sa nuk furnizojnë 24 orë me ujë. Mungesa ujit i detyron që këto depozita, edhe pse mund të jenë të rrezikshme, qëndrojnë në taracat e pallateve. Për depozitat e ujit, juve banon te ky pallat i vjetër? Po. A i keni hequr? Jo. Edhe pas tërmetit të 26 nëntorit? Jo, nuk i kemi hequr. Po administrator pallati keni? Dhe unë jo. Në një inxhinier e ka vlerësuar që janë ose jo të dëmshme për ty? Nuk kanë ardhur. Nuk ka ardhur askush për ta vlerësuar nëse janë ose jo. I keni hequr depozitat e ujit? Po
pushojmë që vazhdojnë që ndrojnë akoma. Unë s'kam depozit, unë jam në katin e parë dhe nuk kam depozit. O banorët e tjerë? Të tjerët kanë. Administrator pallati keni? Banorët e tjerë kanë depozita? Kanë, kanë. Po a ka një inxhinier ta vlerësoj nëse janë ose jo të dëmshëm me faktin që ju i mbani aty? Jo, s'kan ardhur. S'kan ardhur, nuk ju kanë thënë asgjë. Asgjë. Po administrator pallati keni? Jo. Shohim që depozitat nuk janë heshur nga pallatet e vjetra. Nëse s'kan ujë. Nëse nuk mbani depozita, nuk furnizohen dot nuk? Jo, nuk furnizohen, se nuk është 24 orëshe. Është thjesht me orar ujë. Depozitat e ujit i keni heqë? E po tash kur të thotë kur të vi ujti 24 orë, ne do të heqim atë depozitat. Pas tërmetit, a nuk keni frikë që vazhdoni ti mbani? Po ku të shkojmë? Të ndorim pa ujë ne? Pa ujë dorim ne? Keni administrator në pallat zonë? Jo, s'kemi, jemi kështu. Po, po ndonjë inxhinier i licencuar ka ardhur ta vlerësoj nëse janë apo jo të dëshme depozitat? E kush po çka kokën për nemi? E kush po çka kokën për nemi të keqë non, asnjë s'po çka kokën për ne. Po njeriu duar troket edhe për punë të pabëra, dhe e di pse? Sepse u jep kurajo të tjerëve për ta ndryshuar këtë situatë. Më e mira do bëhet. Zoti Beliaj, jam e bindur që ju si punë mbaruar do të ishni një depozita dhe do të na bëni një bazë. Do të zgjidhni këtë problem shumë shpejt dhe e di pse duhet ta zgjidhni. Për ato të shkreta kronika televizive, zoti Beliaj. Për ato postime. Si për ato postime me të ta zgjidhni të lajmi se vdiqja, lajmi çum është. Unë them që mirë do ishte të mbaheshin premtimet, ndoshta me se jemi në fushat harrova deri në prill. Zoti Beliaj, kanë shqiptarët çumër sa të duash, lajen, mos ja vë depozitat, vetëm në vend të depozitave mbilli pem. Jam e bindur që deri në prill nuk do ketë më asnjë depozit në taracat e pallateve të Tiranës. Po. Tu do jemi. Faleminderit që na ndoqët. Hasta la vista. Jemi nesër.